Ta mbaj qështën, prapë, ne të rekonëshin Balkan edhe dy fuqit super, fuqit evropianet që janë Francë e Gjermani, po edhe të tjera, Spania, Anglija, Italia, Italia tjera, është e gabur. Dhe kjo ka sjellë deri tek ky stërkeqje e procesit politik Kosovës, edhe pa mundësi që ai të mbyllet një herë mirë me demarkimin e kufirit në rënd parë dhe ratifikimin e tij ndërkombëtar. Nuk mund të flasim ne për ura, për prralla, derisa ne kemi 366 kilometra kufi të hapur me Serbinë. Dakord, ju thoni që kur ti lobojnë në Gjermani dhe në Francë, që kur erdhin në pushtet, por Scholz dhe Macron zgjedhin të vizitojnë Beogradin dhe të arrinë marrëveshje me Vučićin. Lutem, shife, geostrategia amerikane dhe geostrategia franceze dhe gjermane dallojnë mes vetë. Në çdo se geostrategia amerikane ka faktor ky sot dhe relevant. I ka shqiptar dhe ka Shqipërinë. Vendi sot më i besueshëm i NATO-s, vendi më strategjik i NATO-s. Si po mendon, Gjermania dhe Franca këtë do të zgjedhin në dualizmin mes Kosovës dhe Serbisë, po normalisht do të zgjedhin Serbinë. Sepse Gjermania dhe Franca në një formë koketojnë me Rusinë në aspekte ekonomike e tjera tjera. Energjia, gasi nuk janë mosat çështje kuinave, ambistrisë, po janë aspekte strategjike. Dhe Gjermania dhe Franca ndërlidhur me Rusinë kanë varësi ndaj njëra tjetrës, si ju dini se Shreder ka menaxhuar me Gazpromin një kohë gjatë. Prandaj këto janë interesa strategjike të dy vendeve europiane. Mirë po, Kosova nuk mund të përmbyllet si çështë dhe nuk mund të ecën përpara pa mbështetjen amerikane. Kjo është dëshmuar gjatë gjithë historisë, prej sa ekzistojmë si kom, si popull shqiptar, edhe në fundit me Kosovën, domethënë vitet 99 tutje. Kështu që këto dy shtete me vizitën në Gjermani, po duhet ta kundërbalancojnë dhe ta relaksojnë Vučićin, sepse të dyja vinë me idenë e mbështetjes matutje të planit franko-gjerman dhe të menaxhimit e ka theksuar Scholz. E ka theksuar dhe Macron para shkurjes. Vetë menaxhimin dhe statusin e manastireve. Pa. Dhe çfarë do të mbetet nga Kosova? Përveç të shpërbërjes dezintegrimit kushtetues saj. Dakor. Dhe krijimit të një autonomie territoriale politike për Serb. Ti rikthemi vizitën së Macronit. Ti rikthemi vizitën së Macronit në Beograd, meqense e përmenda mbetje bërthamore, pra Macron po shkon në Serbi për të çuar mbetje bërthamore, gati për të sfirmosur marrëveshje me Aleksandar Vučić. Duket një lloj konvencioni ky, më jep këtë, të jap këtë. Po, shqipe, investimet ekonomike në Serbi, të shumë shteteve, çdo investim e ka një loj, si ta them popullor, që një loj histeje në ekonominë atë i vendi. Ne në Kosovë kem pas një problem pas lufte. U fut këtu një micro enterprise bank. Edhe çfarë bëri ajo? Filloi njëherë parë grumbulloi paraja qytetarëve nëpër banka, i krijimi i sistemit bankar, pastaj filloi të subvencionoj të gjitha bizneset në Kosovë. Besoni se dikun 70% të bizneseve i ka kontrolluar Micro Enterprise Bank, ku 50% të aksionit kanë dhe braqa karis, vlazre karis të Serbis. Dhe kjo ishte tragedi për një, sepse Serbia ta kontrollon dhe ekonomin për mes subvencionimit, bizneset. Këtë po kërkon të bëjt e Franca? Dhe gjitha shtetet që investojnë në Serbi. Në një farë forme po kreditojnë dhe janë pjesë e menaxhimit të resurseve të pasurive dhe zhvillimit vetë Serbisë. Sepse dikush që investon 1 miliard, 2 miliard, 100 miliard, bilion, çfarë diunë, shumë në shtetin tonë, ka rreziku me automatizëm. Sepse një tërheqje për një hershme aty e ty të falimenton si shtetë. Apo kupton? Si ne këtu që pasaj edhe me tërheqë bankën që ishin karisht aksionar, në shkakton të falimentim ekonomikë. Sepse falimentoni gjithë ndërmarrës, sepse ai është subvencionuesi. Do të thënë edhe Serbia ka interesin e saj në rast të një marrëveshje me Francën, të paktën për mbetjet bërthamore. Do ta shohim sa i përket investimeve të tilla ku luhet me shifra që stabilizojnë aspektin ekonomik, është kjo situatë. Kurse lejimi për armatim, unë kam qenë shqetësuar shumë pse për lejohet të jetë një hegemon ushtarak në rajon dhe është krijuar faktikisht Serbia. Dhe çfarë nesër, nëse kjo ka pretendime tjetë e integruar në NATO dhe në Bashkimin Evropian, çfarë do të shërbejnë ato armë? Atëherë do të kuptojnë se ai ka falimentu popullin e vetë, e ka marrë në varfëri duke investuar tërë buxhetin në armatime që s'do të shërbejnë për asgjë. Kjo guxon ta sulmoj Serbia në rajon, flasim kushtimisht, do të qoftë në Kosovë ku është KFOR-i dhe NATO-ja, qoftë ta zëm kënd e kokë në rajon që i trembët, që është Kroacia. Me asnjërin s'mund të përballet.
nëse pretendon malin e zi që politikisht veç e ka gjymtuar, në shpërshkak se atje tani edhe presidentin edhe kryetarin e kuvendit i ki pro rusë e pro serb, atëherë faktikisht mali i zi është antar i NATO-s, a guxon ta prek Serbia? Apo kupton? Janë disa situata që me kohën do ta kuptojnë vetë qytetarët e Serbisë se Vučići i ka fundosur në aspektin ekonomik dhe social, duke pretenduar, duke rritat patriotizmin primitiv, se gjëja kemi shumë ramatime dhe jemi hegemon të ramatime mirë, mund të blesh qëtë sistemet raketore të botës, për s'pa të shërbejnë. Kë guzon me dhe s'pun mu me to. Dakor, disa avion luftarak Rafale i kërkon me ngullë Vučić, nuk e dim nëse do të dakorcohet dhe do të ketë përgjigje Macron këtë herë apo jo? Po pikë e shqipe, interesi edhe i Francës edhe shumë shtetën është me shqit armatimin. Me shqit armatimin. Dhe nësë qo se gjeni sërbi që blen, pse jo? Ky e trumbeton si këta dhjumë si fuqi, si zhvillim, si arritje në aspektin e forces, a i realizon intereset ekonomike. Shtrojt qështja, ku do t'i përdur dhe pse? Shtete më të fuqishme i kanë thonë shëbëave, ju të kujtojt afera Iranit, kur do shte melëshue atë raketën. Edhe kapten, bazë kilometrave kapten dhe Shqiprindi, më njërgun atje. Dhe pa nëzirë fare nga paketimi, ja bombardoj në oborat. Po flasë kushtimi shtanë, në të bazën e nisjes. Pra ndaj të lutem, na du të, shqipe, na du të arrenitojmë debatin në drejtim që qytetarët, jo vëtëm tonë, po dhe sërbet, të këthilën, të ashojnë se Vučići është ka i fundosë në aspektin ekonomik, social. Sepse 70% bugjetit është ka investojnë në armatime. Ai nuk e donë bugjetit atje me lishë, po në rrugë tjera e destinon fuqinë ekonomike në brejën armatimeve dhe shtrohet pyetja pse po i duhet. Në qoftë është satelit rus, pse nuk pja e falas Rusia ta fuqizoj, ose Kina, ose. Nuk e pse duhet blej. Po, me gjitha te, une, vizita zotit Burns, ka qenë një tërgusi qartë, një mesajë qartë, se raporti ekzekutivi presidentit Amerikan i ka identifikuar liderët rajonal të cilët janë bërë pëngjes e zhvillimit demokracisë dhe të cilët janë të korruptuar, e korruptoni dhe korruptoni dhe krimi organizuar janë pëngjes të kyqe e zhvillimit të demokracisë dhe stabilitetit ekonomik një vend. Dhe të tilët do t'jenë shumë shpejt në listën e zezë dhe të akuzuar nga Departamenti Amerikanit Shtetit. Dakor. Dhe kjo ka qenë me sigurisht mesazhi kryesor që i ka ardhur, të cilin nuk e kemi ndëgjuar në popull. Mirë po, po nisëm nga fakti se ka një raport ekzekutiv të presidentit Amerikan, që unë e kam shënuar dhe me numër, 1-3-2-1-9, i cili i përqen këto mesazhe. Dhe liderët rajonal tani duhet të thonë, ose duhet të shkojnë në vetvrasje politike, kushtimisht, ose duhet të thonë se përndryshe shëbëhat nuk janë shtetë me cilin mund të dhe kur dhe në rajon, cili do që ufej. Sa do i përqenë? Dakor, Zoti Berisha, si gjithmonë kënaqësi biseda me ju, shpresoj të ritakohemi edhe në nisje të sesionit të ri politik. Ju falenderoj. Faleminderit edhe juve. Ditën e mbarë.